kemi disa fadroma, jemi në kontakte të vazhdueshme me individ dhe me kryeprej fshatrash dhe me të tjerë të cilët na raportojnë ku ne duhet të ndërhyjmë për pastrimin e kanaleve të kokëve të kanaleve që të bëhet i mundur kullimi sa më shpejt i parceleve, njëkohësisht dhe i shpive të cilat kanë qenë të përmbytura nga ky vërshim i tmerrshëm i lumit rreth. Kemi filluar ndarjen e ndihmëve për këto banesa, për këto familjar, të cilët janë të përmbytura nga vëshimi i lumit Erzen. Deri tani kemi shpëndarje, tani do rifillojmë përsëri, evidentojmë shtëpitë dhe pastaj fillojmë dhe shpëndarjen shtëpi me shtëpi nga vetë bashkia me forcat tona të gjithë pagave që kanë ardhur ndihmë për komunitetin e bashkisë fjalë. Të evakuuar pak familje tani sepse do vazhdojnë të rikthehen, sepse normal uji ka hyrë në rrjedhën e tij, në shtratin e tij dhe çdo gjë ja ka lënë Baltës. Tani ne bashkë me individët, bashkë me familjarët, të gjithë të mobilizuar, po pastrojmë rrugët që të bëjmë të mundur të hyjmë shtëpi me shtëpi për pastrimin e shtëpive. Dhe në qoftë se do rikthehen përsëri në jetën normale të gjyqtarëve që janë përmbytur nga kjo situatë.